Devolve as mãos! Segura! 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 Kao što smo svih ovih dana radili, to ćemo raditi i danas. Mirno ćemo braniti naš kolaš. Ali nećemo dozvoliti, iako su uporni, da li su ih Šiptari platili ili ih mnogo vole, to nas ne zanima, ali niko ne može da voli našu Srbiju i naš Kolašin ko što ga volimo mi. I zato ćemo ostati ovde dokle god to bude trebalo. Është një aksion i koordinuar plotësisht me qeverinë e Republikës së Kosovës. Ne kemi pajtueshmëri edhe me KFOR-in edhe me EULEX-in për vendosjen e rendit dhe ligjit tër territorin e Republikës sonë, deblokimin e rrugëve gjithashtu tër territorin e Republikës dhe krijimin e kushteve të mira për qytetarët tonë serb atje, por edhe për të tjerët që televizin leshëm dhe të jetojnë në kushte normale. Besoj që sa më shpejt me përfundu edhe mirë edhe për Serbinë dhe për neve me zhvillu procesi sa më shpejt që bashk me hy në Evropë me arru të kalumen edhe...